Gjyqtarja Krujës Enkeleida Hoxha është paraqitur para togave të zeza rreth orës 10 të paradites së shoqëruar nga forcat e rendit. Së bashku me gazetarët, procesin e kanë ndjekur edhe babai i saj, i cili ka deklaruar se vajza e tij është kërcënuar për të dhënë disa vendime. Sipas Beilul Hoxhës, gjyqtarja ka kërkuar prej 19 vitesh transferim pikërisht për këtë arsye. Vajza ime Enkeleida bëri 19 vjet atje. Kush gjyqtar ka ndëjtu në detyrë 19 vjet? Nga brenda Gjykatës të vënë njerëzit për të mos realizuar ato që kërkon. Ja ti u shpresë se sasia e parave të gjetura në shtëpinë e Gjykatës është e justifikuar përmes dokumentave. Ajo nuk ka dorë. 9000 dollar janë të firmës së ndëtimit. Nuk ka të mbaroj hallet e kurimit të babait, së mur me Parkinson. Për para gjykatës së posaçme, ndodhe këtë të shtunë edhe vajza e mitur e Enkeledës e cila deklaron se mamaja e saj ka qenë detyruar për të liruar të dënuarit. Mamaja ime është shumë e ndershme dhe pastër, edhe ajo ka patur një arsye shumë të fortë për të liruar ata, vetëm ku ka një arsye shumë të fortë. Ajo shton se ëma nuk ka shfaqur shqetësime gjatë kësaj kohe. Jo, nuk më ka shprehur, po me sa kam dëgjuar, kam bërë lidhjen e ngjarjeve edhe kam arritur në konkluzionin që ajo ka qenë detyruar. Gjyqtarja Hoxha ka firmosur lirimin nga burgu të antarit të bandës së Durrësit e ndrit Dokle, i cili ishte dënuar me burgim të përjetshëm, po ashtu edhe Gent Stafilin i dënuar për vrasjen e komisarit policisë Arben Zylyftari, si edhe Ilir Pajës, të cilit i kishte mbetur mbi një vit dënim.